Jeta është një udhëtim, dhe kanci është vetëm një mënyrë për të mësuar se si ta vlerësojmë atë më shumë. Kanceri është sfida që na bën të kuptojmë fuqinë e vërtetë të shpirtit tonë. Dëshira për të jetuar triumfon. Kur zemra dhe mendja luftojnë me vendosmëri, kanceri humbet. Në kohën e errët, drita e shpresës është më ndriçuar. Në çdo ditë të luftës me kancerin, gjen një arsye për të mos u dorëzuar. Kanceri është prova e ashpër që na bën të shëndërohemi në herën e vërtetë. Dëshira për të jetuar është më e fuqishme se kanceri. Forca për të luftuar kancerin vjen nga vendosmëria për të jetuar. Të kundërshtuarit me guxim kancerin është një deklaratë e fuqishme e vullnetit për të jetuar. Vendosmëria për të jetuar determinon forcën kundër kancerit. Një mjek, një pacient, një hap në kohën e duhur. Shpresa është kur themeli i rezistencës ndaj kancerit. Vërtet kanceri i gjirit mund të rrezoj trupin, por asnjëherë shpirtin. Në betejën me kancerin, vuajt jetë janë ushqim për suksesin. Forca është pasaporta që të çon përtej vështirësive të kancerit. Në sfidën kundër kancerit, shpresa është drita që na udhëzon në rrugën drejt qëllimit. Kur humb shëndetin, zbulon forcën e pakontrollueshme të vullnetit tënd. Kur frika trohet, lejo besimin të hapi dyert.